Pse nuk duhet të konsumoni banane me stomakun bosh? Në mëngjes, shpesh arrijmë për të konsumuar disa fruta që i duam, por ne akoma duhet të kalojmë në zakone të shëndetshme, sidomos nëse konsumojmë banane me stomakun bosh. Bananet janë praktikisht fruti që ofrojnë edhe shumë kënaqësi, ëmbëlsi dhe ngopje dhe mund të rrisë energjinë. Ato kanë efekte pozitive në shëndet, por ekspertët këshillojnë që t'i hani ato pas mëngjesit. Ky frut ka një tëmet të vogël, kur konsumohet me stomakun bosh, sheqeri në gjak do të krijojë një rritje të shpejtë. Gjithashtu rritet niveli i acideve në trup. Ajo çon në lodhje. Bananet deri në 25% përbëhen nga sheqeri. Nëse jani me stomakun bosh, niveli juaj i insulinës do të rritet ndjeshëm dhe ajo do të bjerë përsëri shumë më shpejt. Kështu do të krijojë ndërveprime me shkallën e urisë dhe do të fillojë që t'ju marrë uria. Bananet nuk këshillohen të konsumohen me stomakun bosh pasi krijojnë edhe probleme me aciditetin e stomakut.